Hein? Çdo ditë këtu në kryqëzimin e Savës kjo punë është? Jo probleme, është për ditë. Po su prekje lavarina këtu, që të ketë hapsirë, kjo avasa është për ditë, aksidente, gurim aksidenti, s'ke nga shumë e mushtë këtë dalja atje, dy të pyrohet, dhe shoferis të mbron dot. Pra a i hi lutëm atyre, le të marim masa, ta presë këtë. Thank you.